5, 4, 3, 2, 1. Paso. Ftoj që të na bashkohet në këtë bisedë, natyrisht jo vetëm për homazhin që po i bëjmë mikut tonë e kolegut Kosta Grillo, Ervin Fakajn, që besoj që edhe ai sikundër ne e ka njohur Kostën edhe mund të na thotë dy fjalë në raport me këtë histori të trisht. Përshëndetje. Faleminderit Ervin që bëna bashkohesh në Paso. Në fakt po flisim për Kostën që na iku dhe na la kështu në mënyrë të beft edhe të papritshme, edhe pse Covidi është ai që natyrisht nuk të pyet, por thjesht të merr kur është rasti. Besoj që sigurisht që Covidi ka mbështypjen e shtreguar pak mizor të kohët e fundit me faktën me botën e futbollit. Në përgjithësi absolutisht jemi të keqëshuar për çdo njeri që humbet jetën, por kur bëhet fjala për më tepër për komitetin e futbollit, komitetin e futbollit aty, pastaj jemi pak sa më të ndjeshëm dhe pak më parë, ne ombëm yllin, njalin, masazhatorin e kombëtares, tashmë dhe Kosta, domethënë pak është e dhimbshme për aq më tepër ku këtë bësh me njerëz të cilët ka vite që i njeh, ke ndarë gjëra, emocione, dikush më shumë apo dikush më pak, por sigurisht që është goxha e dhimbshme, aq më tepër që dhe mosha dhe është pak a shumë e re, lën familje, lën njerëz të dashur mbrapa dhe sigurisht që është e dhimbshme aq më tepër kur bëhet fjalë për njerëz të cilët ti ke shumë vite që njeh. Edhe Kosta është një nga ata. Umane që më jepet rasti këtu, dua ti përfjell ngushëllime të gjithë familjes vetë, me veçanti gjithashtu edhe gjithë miqve, gjithë botës futbollit, kam përshtypjen që gjithë e kanë ndier dhimbjen e largimit pa koshën të Kostës. Dhe me këtë ngushëllim natyrisht bashkohemi edhe ne në Paso e Top Albania Radio, por duke i shtuar ngushëllimit edhe urimin që mos kemi më tragjedi, do të thoja, të tilla, jo vetëm për komunitetin sportiv, edhe për komunitetin e gazetarisë, po sa më pak ose në mënyrë absolute mos kishim asnjë viktim, do të uronim edhe do të dëshironim. Kështu që përkundër kësaj mund të them edhe do bëj edhe një apel publik, përfitoj nga ky rast, vaksinohuni. Është e vetmja mënyrë për momentin që të mendojmë se na jep shpresë dhe rezistencë përballë kësaj sëmundje e cila nuk të toleron, sikurse edhe po flasim. Kështu që duke shprehur edhe një herë ngushëllime familjes, edhe çdo njeriu që kishte njohje me Kosta Grillon, ndahemi këtu me mendimet se ai ka vajtur në parajsë me shpirtin e tij të dlir, të qeshur e dashamirës, ashtu siç ne të gjithë e njohëm. Dhe një gjë është Kosta Grillon. Një gjë është e sigurt, Denisi, ai është i pavdekshëm sepse zëri i tij është arkivuar dhe është ngulitur në milionat, në zemrën e milionat teleshikuesve në mbar botën. Okej. Okay. Shqiptar, sigurisht, sepse historia e tij ishte shumë e gjatë, të paktën në koment. Prej vitesh ka komentuar për shumë televizione, natyrisht ai nisi në televizionin shqiptar, por pastaj ka Top Channel, ka bërë video për kampionatin anglez, spanjoll. Do doja shumë nëse do kishim një mundësi të lidheshim me Edi Manushin, nëse ekziston mundësia, për të marrë një opinion edhe një emocion më shumë, sepse me sa kujtoj Glenn kanë pas komentuar së bashku kampionatin spanjoll në fillimet e veta kur Top Channel e solli për herë të parë si ekskluzivitet në Shqipëri. Kështu që dashje pa dashje, kur ne shikonim radhë Kosta, se tani u bën diës pas Kosta ja rekomandoi Tanit madh që ta merrte si ekskluzivitet edhe spanjollin e kampionatit spanjoll, por edhe Edin që dinte spanjisht dhe komentonin së bashku. E ne shikonim Real Madrid Barcelona në një formë tjetër, sepse ishim mësuar me koment italisht deri aso kohë. Pra që shikonim gjitha ndeshjet nga Italia. Nëse jeta vazhdon, kështu që natyrisht edhe ne do të na duhet që me mendje të jemi me Kostën që na la pas, por sikurse thash, jeta vazhdon dhe ne do të na duhet që të ecim përpara me gjëra që janë të aktualitetit. Dhe aktualiteti sot për sot ishte kombëtare, ne po flisim për të. Ervin,
sapo ka përfunduar, më duket Glend, nëse më korrigjo, ka përfunduar konferenca për shtyp, sapo ka përfunduar konferenca për shtyp e trajnerit. Duhet të jetë duke bërë shërbimin e radhës, po. Për ndeshja e nesërme. Ne po flisim pak më parë, Ervin, për e kam me Fakin në këtë rast, jo me Bakun që e kemi këtu në studio, për disa llogari të cilat mund na çonin tek shpresa për të qenë të dytët në grup. Tani kishim një kontradikt këtu mes nesh, sepse Ervin Baku mendon që ndeshja më e lehtë dhe për të patur shpresë për një rezultat pozitiv është Hungaria dhe disi më e vështirë është Polonia. Ndërkohë që Glend në Albani mendon që ndeshja më e vështirë është Hungaria dhe diçka më e mundshme për të arritur sukses është Polonia. Çfarë na thua? Unë jam kundra me të gjë. Oh. Ja pra, prandaj jemi me Polonia. Që ishe kundër meje dia domosdoshmë. Ne jemi Shqipëria dhe unë kam përsyrin që ne duhet jemi ne duhet vlerësojmë maksimalisht çdo kundështar. Duhet jemi gjithmonë të përqendruar në formën tonë maksimale që të arrim që të pohojim çdo lloj kundështari që na del përpara ose të paktën të bëjmë një figurë deri diku të denjë dhe pozitive. Kjo që unë mendoj që të dyja ndeshjet janë shumë të vështira, aq më tepër që ne revuajmë, sidomos kur në përgjithësi në ambientin ton sportiv krijohet ajo ideja që tani kemi shanse të bëjmë këtë, apo këtu e kemi më të lehtë dhe këtu e kemi më të vështirë, gjithmonë dështojmë. Po të kemi pak historisë mbrapa, gjithmonë na del kundra një krimi një ambienti të tillë. Po, më fal, do të pyes për diçka Ervin? Gjithmonë dështojmë, këtu ndalojmë pak. Dështojmë sepse na kap euforia apo dështojmë sepse na kap presioni për të kapur atë që pretendojmë se duhet shkojmë? Po të dyja. Unë besoj që janë të dyja, sepse duke un jam gjithmonë dhe duhet gjithmonë që rreth kombëtarës të ketë një ambient si thuash pozitiv, të ketë ambient i cili të luftoj me ego për t'i quar gjërat përpara. Por gjithmonë duhet jemi me këmbë në tokë. Ne kemi një ekip i cili realisht sot ka talente që është në zhvillim e sipër. Por mos harojmë diçka që edhe kundështarët tanë gjithashtu luajnë në nivele të caktuara, kanë më tepër eksperiencë se ne, kështu që duhet jemi të marrim gjërat si thosh radhë pas radhe, ndeshje pas ndeshje. Dhe unë besoj që duke pas parasysh që deri para pak ndeshjesh neve as nuk e mendonin këtë gjë, tashmë na i sjell si thuaç jo fati as rastia, po puna që erdhi deri në këtë pikë që ne kemi mundësi të shpresojmë apo të ndërojmë ëndra gjithmonë janë pa lek, por gjithmonë duhet jemi të kujtojmë të kemi gjithmonë në kokën tonë që ne jemi Shqipëria e vogël, e cila sigurisht i duhet shumë luftë, i duhet shumë pasion, i duhet shumë punë, shumë të bashkuar që të arrim të bëjmë sukses. Përball skuadrave të cilat janë më të mëdhaja në çdo lloj aspekti, sigurisht më e vogla duhet të bashkohen shumë gjëra që të arritë të triumfoj. Okej. Kjo është të ecësh me këmbët në tokë vërtet. Ajo që dua të them tani ose që dua të pyes tani është një citim i vogël i trajnerit Rea nga konferenca për shtyp. Shpresoj të bëj zgjedhjet e duhura. Më duket që edhe vetë trajneri ka pikpyetje të mëdha në lidhje me atë skuadër që do të zbresë në fush, por rezultatet nuk i kemi në dorë, as me Hungarin, as me Polonin. Ajo që kemi në dorë dhe që është e sigurt është se tani ka reklama dhe i përgjigjemi pastaj kësaj pyetjeve. Okej, okay, kjo është paso, sikur se keni mësuar dhe tani është bërë mjaft popullore për veshin tuaj Cristiano Gay. Pra, ne vazhdojmë. Ti jemi këtu çdo të premte në këtë program sportiv, por jo vetëm. Jam me dy Ervina, Ervin Bakun, kolegun ton gazetar në studio, dhe Ervin Fakajn, analist futbolli, ishte futbollist i Kombëtarës, me cilin në fakt ndava pak më parë një pyetje, dilemë më shumë se sa pyetje. Është kjo që ka lënë të nënkuptohet trajneri i Kombëtarës pak më parë në konferencën për shtyp. Shpresoj të bëj zgjedhjet e duhura. Çfarë shikon tek kjo dilemë, Fakaj? Sigurisht për të përzgjedhur më të mirët në ekipin kombëtar, aq më tepër që ndeshjet nuk janë të një pasnjëshme, ti zhvillon disa ndeshje, pastaj krijohet një pauzë në mes, pastaj duhet të rimblidhesh, është pak sa më specifike.
Se normalisht në futbol gjithmonë luan skuadra që fiton. Po edhe që fiton nuk ndrohet kur. Në përgjithësi ky është parimi në futbol. Dhe nëse do ecim me këtë parim, bie që duhet të vazhdojmë të nisët njerëz që arritin të fitojnë dy deshet e fundit me të njëjtin lojtar. Por sigurisht që tashmë pas një muaji që ka kaluar, dikush mund mos jetë në formën maksimale fizike, dikush mund të ketë një dëmtim të vogël, dikush varet edhe nga mënyra se si kundërshtari tashmë Hungaria do lozi në shtëpi. Gjithmonë duhet të gjërat ose formacioni ndërtohet sigurisht edhe në varësi të mënyrës se si kundërshtari do luajë në shtëpi. Kjo që janë disa dilema që kam përshtypjen që janë në kohën e trajnerit për momentin, por unë besoj që duke parë dy ndeshjet e fundit, edhe atë deri diku ndeshjen që humbëm në Poloni, unë besoj që trajneri ka cilësinë dhe cilësinë e dur për t'i përballuar të dyja këto ndeshjet. Ndeshjen e parë sidomos atë në Hungari dhe pastaj ndeshjen tjetër që do të luajmë në shtëpi kundër Polonisë. Dakor. Unë mendoj që i ka të gjitha cilësitë dhe ka të gjitha mundësitë për të për t'i përballuar me sukses të dyja. Okay. Kush qysh tek, atëre ajo varet tash. Ai është ekskluzivitet. Dy njerëz njoh që kanë ekskluzivitet. Un kur them ekskluzivitet absolut, kryeministri që zgjedh ministrat edhe trajneri kombëtares. Edhe trajneri. Por ne thjesht trajneri me pikpyetje se jo gjithmonë, domethënë, ne kemi një mendim, kemi një mendimin ton dhe un besoj që ka shumë lojtarë që janë në formë. Janë të paktën kohët e fundit, sepse unë i ndjek postoj se pjesë më të madhe regullisht, janë në formë dhe në qofë se do njerë vuajmë nga fakti që s'kemi këtë pozicion apo s'kemi atë pozicion, këta radhe unë besoj që i ka të gjitha pozicione ndoshta të dubluara. Të dubluara dhe me kualitet mbi mesataren, mund të themi. Ky është hall luksi, ndonjëherë okay, ke hall okay. Luksi. Kur ke mundësi shumë zgjedhje, vërtet është. Në fakt tani dua të pyes pak Bakun, pra Ervinin tjetër. Me idenë që ke Ervin, kjo Hungaria të duket një ekip mbrojtës apo sulmues? Pra, çfarë na pret në Budapest? Hungaria ka shansin e fundit për të qëndruar në garë dhe këtë shans e kanë shtëpinë e saj pa tifoz, kështu që un kam përshtypjen që Hungaria do të na sulmoj dhe kjo me gjendjen aktuale të grupit ton që është me besim, është na konvenon, mendoj që është shumë më mirë që t'i presim dhe të godasim me kundërsulm. Ne godasim kundërsulm sepse kemi gjithë. E kemi aftësinë e kundërsulmit? Absolutisht po. Domethënë ne do luajmë me 3-5-2, po që kthehet në një 5-3-2 kur na sulmon në Hungaria dhe kam përshtypjen që me varet e ka thënë vetë trajneri, shpresoj të bëj zgjedhje dure. Unë personalisht shpresoj që të shikoj Brojën dhe Uzunin në fush dhe me Nedim Bajramin. Unë kam përshtypjen nëse i presim, nëse nuk aventurojmë në një moment të caktuar, duke patur parasysh që dryni aty është një dryn italian i klasit parë, unë kam përshtypjen që mund t'i godasim me armët tona më të mira. Në fakt edhe unë tani që po fliste Ervini, mendoj Glend që gol nuk do ham, po a bëjmë as bëjmë nuk e dim. Ja fillove ti tani. Kupto. Kjo është jo, realist, më falë që po ndryp, sepse gol nuk do ham, por jetë vërtetë se është vërtet që ne lojtarët pak a shumë më cilësor dhe që luanë në nivele më të lartë dhe kemi në mbrojtje, por skuadra në mbrojtje duhet të thënë që ndeshjet e fundit ka të çaluar. Dakor. Po sa po the, Adash, sa po the që jemi në formë të mirë gjithë lojtarët. Po, skuadra në mbrojtje ka çaluar në ndeshjet e fundit. Edhe në Poloni kemi bërë shumë gabime individuale. Po flas për ndeshjen me Poloninë. Edhe prandaj atë që jam mundojmë të them është fakti që nëse do arrim që mos të bëjmë gabime individuale si bëmë në Poloni, do kemi mundësi që të kemi shanset tona pastaj për të shfrytzuar në kundërshtim apo dhe në sulm. Siç na e tha Glendi që urojmë gjithë që
ai që do të mbaj drejtsinë në fushë të jetë i drejtë dhe mos na ndodhi kjo sa duhet fare pastaj nëse jo mos na ndodhi si ndeshja me Polonin që dakord ne bën gabime por në një moment të caktuar ndeshja mund shkonte 3-2 dhe gjithçka ishte e hapur sepse ajo penalti flagrante që nuk u pa nga vari urojm që nesër të jepet drejtësi. Dakord. Tani un them kështu, me Ervinin ndahemi këtu fakrin dhe ta rikonsiderojmë bisedën pasi të kemi luajtur të dyja ndeshjet me Polonin edhe Ungarin, se më pëlqeu shumë analiza e ti dhe nuk e di pse më duket objektivisht më realisti në të gjithë tregun e analizëve për kombëtaren. Se di pse? Po ka thënë ai në Albanin që ke aty. Jo fare. Jo. Ndërkohë të gjithë shqiptarët mendojnë që ka kompromis, ke çdo gjë e thënë. Nuk më ka thënë Glend Albani, është vetëm opinioni im. I mjaftuan këto minuta që ishit bashkë. Jo, edhe në dalet tjera publike. Unë të falenderoj shumë Ervin, por nuk uroj që të dalin parashikimet e tua sepse nuk na nxjerrin mirë si definicion. Urimi im është të dalim me 6 pikë. Okej. Kurse objektiviteti është një histori tjetër. Dakor. Mirë, ndajemi miq me Ervin Fakajn, po jo me Pason, sepse kemi pjesën e dytë. Ju presim miq tjerë në telefon e në bashkëbisedim, kështu që qëndroni. Do të jem vetëm pak minuta me lajmet, pak hapësirë publicitare dhe rikthehemi me Pason. 4, 3, 2, 1. Pason.